Atëherë mirëdita të gjithëve dhe përshëndetje. Nuk e di nëse ndonjë prej krishterëve bashkiake është bërë pjesë e kësaj mbledhje. Për opinionin publik, për qytetarët e Vlorës dhe për gjithë qytetarët e Shqipërisë të interesuar, dua t'ju uroj një ditë të mbarë, një radhë të parë, pastaj t'ju bëj në dijeni për një situatë që nuk është as pak e pëlqyeshme në lidhje me mirë funksionimin e punës në institucionin e Bashkisë Vlorës dhe problematikat e ngritura nga qytetarët bashkiak. Mund dua t'ju vënë në dijeni të gjithë ata që janë të interesuar, ashtu siç kam paraqitur dhe në një publikim në faqen time në Facebook, që kam komunikuar me Këshillin Bashkiak, të cilëve ju kam referuar në mënyrë të përsëritur arsyet me të lehtë letra të mëparshme arsyet pse nuk mund të zhvillohet ky takim në Teatrin Petro Marko. Dhe komunikimi i fundit ka qenë pikërisht dje, kur është përndarë njoftimi i insistuar në mënyrë të përsëritur për Teatrin Petro Marko, në të cilin jam drejtuar zonjës Migena Balla dhe sekretarit të Këshillit Bashkisë Vlorë, në cilin është shkruar qartë që në vijim të korespondencës së mbajtur midis bashkisë dhe Këshillit Bashkisë Vlorë për zhvillimin e mbledhjes jashtë rradhe të Këshillit Bashkisë në datën 15/6 ora 10 në Teatrin Petro Marko sipas rendit të ditës përcaktuar, më lejoni të riftheksoj se kërkesat dhe insistimet e vazhdueshme për realizimin e mbledhjes së përcaktuar në ambiente të mbyllura janë në kundërshtim me ligjin dhe aktet nënligjore në fuqi. Konkretisht, bazuar në ligjin 15 të vitit 2016 për parandalimin dhe luftimin e infeksioneve dhe sëmundje efektive dhe urdhri nr. 633 datë 17/11/2020 për ndalimin e grumbullimeve në vende të mbyllura, ndalohen rrëtësisht grumbullimet në këto vende. Me veprimet e mësipërme, ju si organizator i kësaj mbledhje jeni duke shkelur ligjin 15/2016 për parandalimin dhe luftimin e infeksioneve dhe sëmundjeve efektive. Primave të rënda, Besnik Muçi, tashmë avokati i Ildo Ndege Grupe, ka cilësuar akt të pasur. Të sjellim në vëmendjen tuaj se bazuar në nenin 3.2 të aktit normativ nr. 3/2020, subjektet apo individët që organizojnë ndër të tjera dëgjesa publike dënohen me gjob me masën 5 milion lek, të drejtën e dhënies së masës e ka organi kompetenci sipas fushës së përgjegjësisë. Në respekt të ligjit dhe të masave në fuqi për të parandaluar përhapjen e COVID-19, theksojmë, sikundër jemi shprehur edhe më parë në disa letra të përsëritura, se mbledhja jashtë rradhe e Këshillit të Bashkisë Vlorë duhet zhvillohet virtualisht pra online. Ashtu siç unë dhe stafi Bashkisë Vlorës jemi në pritje dhe në dispozicion të këshilltarëve bashkiak në çdo moment që ata do të vendosin për të bërë pjesë e kësaj mbledhje. Bashkia Vlorë, si organi përgjegjës për marrjen e masave dhe krijimin e infrastrukturës për zhvillimin e mbledhjeve të Këshillit Bashkisë, është vendosur në zbatim të dispozitave ligjore në ligjore që kanë të bëjnë me jetën dhe shëndetin e njerëzve. Nga sa më lart është bërë qartë në shkresën e dërguar nga unë personalisht, ambientet e teatrit Petro Marko nuk do të jenë në dispozicion për zhvillimin e kësaj mbledhje. Më vjen keq që dhe në këtë rastin e mbledhjes së lajmëruar online, këshilltarët bashkiak nuk janë paraqitur, por kjo nuk ka bërë që të largohet nga përgjegjësia stafi Bashkisë Vlorës dhe unë personalisht, të cilët kemi përgatitur informacionin e nevojshëm sipas kërkesës së këshilltarëve, i cili sot ka mbritur në zyrat e Këshillit Bashkiak në fillimin e kësaj mbledhje dhe do t'i shpërndahet të gjithë këshilltarëve bashkiak nga kryetarja e Këshillit Bashkiak dhe nga sekretari i Këshillit Bashkiak, sipas referencave që ata kanë kërkuar në lidhje me punën e bashkisë dhe argumentet e tjerë për të cilat kanë nevojë të sqarohen. Sigurisht, kjo është një rutinë e punës së bashkisë, mediatizimi nga ndonjëherë i panevojshëm dhe ngritja e një furtune në gotë, sigurisht krijon një paqartësi, do të thosha, që nuk i shërben asgjëje. Megjithatë, unë dua t'i garantoj të gjithë këshilltarët bashkiak që pasi të lexojnë raportin e përgatitur për mbledhjen e thirrur prej tyre me rendin e ditës e cili është përcaktuar nga sekretari i Këshillit, raportimi kryetarit të bashkisë në lidhje me shqetësimin e komunitetit Blonjat për gjendjen e shërbimeve vendore, situatën e shërbimeve bazike të pastrimit, mirëmbajtjes dhe ndriçimit si dhe trajtimin ankesave të qytetarëve, pasi të lexojnë informacionin që do të mbrihet tek secili prej tyre personalisht, të na drejtohen mua dhe stafit të Bashkisë Vlorës për çdo pasqartësi që kanë në lidhje me punën në teritorin e Bashkisë Vlorës. Duke u falendëruar me për vëmendjen dhe ju të nderuar drejtori, ju falenderoj për punën që keni bërë dhe për përpjekjen për të qenë korrekt në këtë mbledhje online të Këshillit Bashkiak, që me sa duket është abandonuar nga këshilltarët e Bashkisë Vlorë. Faleminderit shumë gjithëve dhe uroj një ditë këndshme.